Më pak se një javë pasi Kuvendi i Kosovës u konstitua plotësisht me kryetarin dhe 5 nënkryetare të kushtetueshmëria e këtij procesi u vu në pikpyetje nga lista serbe. Kjo parti më e madhja e serbëve në Kosovë dorëzoi një ankesë në gjykatën kushtetuese kundër zgjedhjes së nënkryetarit serb Nenad Rashić, duke pretenduar se janë bërë shkelje kushtetuese dhe rregulloreve. Në ankesën e saj, lista serbe kërkoi që gjykata të vendosë një masë të përkohshme për të ndaluar, siç tha, veprimet antikushtetuese që mund të shkaktojnë dëme të pakthyeshme. Nënkryetari nga komuniteti serb u zgjodh me 10 tetor dhe ky post ju besua Nenad Rashić, i vetmi deputet i Partisë për Liri, Drejtësi dhe Mbijetesë. Emri i tij u votua pasi asnjë nga kandidatët e listës serbe, e cila ka shumicën e vendeve të rezervuara për komunitetin serb në kuvend, nuk arriti të siguronte votat e nevojshme. Me kushtetutën e Kosovës, nënkryetari duhet të jetë nga radhët e deputetëve të kuvendit që mbajnë vendet e rezervuara ose të garantuara të komunitetit serb. Ndërsa sipas rregullores, kandidati për nënkryetari i kuvendit nga radhët e komunitetit serb propozohet nga shumica e deputetëve të komunitetit serb. Gjithashtu, Nenad Rashić u votua veçmas nga nënkryetari tjetër që përfaqëson komunitetet jo shumicë ndryshe nga praktikat e mëparshme, por me miratimin e gjykatës kushtetuese. Bazuar në këto, Ehat Miftaraj, drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për Drejtësi, vlerëson në një intervistë për Radion Europa e Lirë se zgjedhja e Nenad Rashić mund të mos ketë qenë në përputhje me kushtetutën. Mund të them se Rashić nuk e ka marrë nominimin nga së paku 6 deputet serb në Kuvendin e Kosovës. Nga kjo premis, mund të konkludohet se ka pasur shkelje kushtetuese në procesin e zgjedhjes së tij si nënkryetari i Kuvendit të Kosovës, thot Miftaraj për Radion Europa e Lirë. Ai përmend edhe rastin e Emilia Rexhepit, e cila u zgjodh nënkryetare nga komunitetet jo serbe jashtë pakos me kandidatin serb, ndryshe nga praktikat e mëparshme. Megjithse situata sipas tij duket e qartë, Miftaraj zgjedh të jetë i kujdesshëm në parashikim. Gjykata kushtetuese ka ditur të na befasojë, ka ditur t'i ndroj standardet, t'i ndroj praktikat. Prandaj në këtë fazë është problem të kesh një qëndrim se cili do t'jetë vendimi i gjykatës kushtetuese, thot ai. Ankesën e listës serbe në gjykatën kushtetuese e shesi të drejtë legjitime, edhe profesori së drejtës kushtetuese Mazlum Baraliu. Megjithatë, ai e konsideron këtë veprim si të dëmshëm në procesin demokratik në Kosovë, pasi siç thot, mund të çojë në pezullimin e punës së kuvendit. Tani varet nga gjykata kushtetuese. Jam i bindur se do të shqiptojë masën mbrojtëse të përkohshme dhe pezullohet puna e kuvendit. Më pas do të shohim se çka do të ndodhë, thot ai për Radion Europa e Lirë. Baraliu nuk e konsideron të drejtë vendimin e kushtetueses për zgjedhjen ndarasit të nënkryetarëve nga komunitetet pakicë. Prandaj thot se akt gjykimi për ankesën e fundit të listës serbe është vështirë i parashikueshëm. Nga kjo që po bën gjykata kushtetuese, mishmash me vendimet e veta, gjithçka është e pritshme, thot ai.